Sapo kam dalë nga shkolla ku ka votuar Albin Kurti dhe s'kisha pa njëherë në jetën time më shumë gazetar se sa sot. Nga Shqipëria, nga Kosova, fotograf, kameraman, me zi kemi xhiru, është bën nami zi. Ja dhe eskorta Kurti që po ikën. Po doja të tregoj pak 2 sekonda se çfarë u bë aty brenda, kështu që rrini deri në fund videos për të kuptuar se çfarë po ndodh. Ka pak rrëmujë nga fotografët dhe kameramanët, sepse ata kërkojnë gjithmonë momentin perfekt për ta fotografuar, sepse nesër ai bëhet histori. Largohesh më pak. Ku ta fusin çik? E kuptoni ju me sa zor kam punu unë sot më? Me zi kam lidh mikrofonin sepse vinin shumë gazetarë që kishin ndez të njëjtin mikrofon dhe bëte zhurmë. Por nëse ju pëlqejnë këto video, kaloni edhe pak në Instagram, bëni follow. Kaq ishte video për sot, shihemi prapë nesër.